nderuar shikues, mirë mbrëma, për herë të parë këtë javë me ju jam unë, Benita Musolli, ju jeni me Orën Nacionale. Po e nisim këtë edicion me një rrëfim për të cilën kemi kërshëri të gjithë. Qysh ndodhin fajdet? Një viktim na tregoi se qysh nga 5.000 marka borx, tash po i kërkohet shtëpia me vlerë prej 300.000 eurove. Ndiqni rrëfimin e dhënë për gazetarin ton Oqean Dërmakun. Unë me këta kom probleme edhe në datorë për 2005-es. Unë në fillim të atë si kom një kur i morë për Gjermanisë, kom arru shpinë nëna, në barë. Për cëllën veti të folë? Na jem të folë për 2000, kur i morë për Gjermanisë, 2002-en kom arru shpinë. Për 2003-en, më bloku pak puna, edhe njoni ka pi kafe gjithë me mua, ka posë ti kom thonë, gjomi e 5.000 markë, u kom për euro bo që të, Gjomi pa ja një alë bjë dhjë alë, ta mi ja s'kam për shkëm për ti marri farveni. Unë nuk e dita që shkëm këtë, po unë kërë s'kom pas problem me ta. Edhe masa nena, ormi ka apru parët, ka thonë qëre, që të i tije, që të i ki me 500 nere mi alon, 600 nere mi alon, ka motë. Dhe më thonë, kur t'i kthejsh në fund, mi këthy 5.600. 5.600, por që t'ko qitët punë dhe asë mui i bënd, ta, këtë je mui, tham kalëzën, një ditë për para, dy ditë. Edhe mui, erdhe aty, tha, pale, po në tha dhe një ditë, apë dhe në tani hini apet, 1200, 600 një dhash. Ti i morë, dhe më thonë, 5.000. 5.000. I bune 5.600, a i tha moj 5.000, po, dhe 600. 600 ami. Kure ka, e po e sope që mund lujtë e sope pak, unë ka thonë mund vynë porët, mas do dite, unë vynë porët kesh. Kure ka po nështë që i e bloku diska me punë, qka punë e shetim e to? Kjerët i ku po, plasë ku hine, në kjerët. A tu te u burri shpis? E burri shpis, na, të ku e kanë... Që ke bose? Që ke, jo, që ke rruga e thyjnë që ku, plasë i ku. Edhe aty mu e tha, mu në vujë porë, tha tash. Qaj personi që ja murë dhe në fillon? Po, thash mësmi lipke që si kom njere. Tha në dhynë, tha mu, tha dhe une muna me ta gjitha njerin që ati i pritët. Unë i si në gjovësha këta. Tash kishe kje, rajs pranaj kje kjera, vesh pare dhe. Po, edhe ma gjetat njeri edhe dhe ta u gjunë që më kofi, edhe ja dha 5.000 erë, ja dha në dhurë. Pa njofë kur këtë? Kurë këtë njerin, veç katuni, tha ma kalzi katuni, om kush janë, tek janë. Masa njëne ku morvesh. Ta, jo te komunë dërshëtris, unë i di shumë rosë për ta. Ta ka morë gjenë, kanë lidhë në për ahrije, ka lëqu gjenë në bunarë, me ka në bunarë i ka mojtë, me emnin bi emnin, e di më vërshëtre e kushështaj. Kanë shantazhu e gra, kanë shantazhu e kajnë silë. Ta është u njësë puna me ta, me fojtë. Ta është ti, sa kishëm i akthynë mujtë? Qështë më rëdhë? 500 erë në mujtë, jo 600, 500 erë në mujtë. Nëse ti aktheshe 5.500, unë bëllë ke burë. Unë bëllë ke se e ta. Po mu së më leshe në arkat, kur mi bo tupë. Këmë lodhe dhe më boni, i bënën përja 2-3 mujë, i bënën 25.000 euro. Prej 5.500, po. A mujtë mi më ledhë i 5.500? Jo, më lujtë e sopi mujë. Po, tash si ka leke data, sa thejka i? Ne që i kije sonte, mi bje krejt, ne që si i kije, i bje komote. Tash komoten e rëtke? E rëtke komote. Mujë për 4-5 mujë, Vllaznia dërbe veti, si mi amor, vlodë, në tavolin, 500 mi adhonë, lotë madhë, mi amorë në këtina, mi adhonë këtina, kënë fojde, kënë fojde. Apet këtë vazhdike komotat e këtë, edhe vazhdike të këtë. A se këta tash mërëna mërëthit vetë? Mërëthit vetë, si topi ku të gjelëshësh, me hi, në midist, e s'vuj dhe pipi. Tash cilin do pole që ti e mërëshë prej biznisit me kjerë që ke punur të krejt, ti visi e epshë. Por ta ku punu. Edhe në fund ju bo, 25.000 euro. A ti ishin familja nëjsen dheri që tu nëjsen? E ka për të asë, unë e gjithë të rujt që po bëtë diqka dhe mos e din familja. Kërë blokova unë 25.000, ta është teku kisha bërqë, teku, e kërë bon ke tupë që ti 25.000, më thanë, tha sot dhëtë me të dhëmë porët. Ta burqin të kanë shpërnda në 2-3 personë? 4 personë, 4 vlasdi. A, vlasni? Po, vlasni. Edhe tash 25.000 euro ti i bune. I bune, e tash i bune me ndim vlau, rameti e kam, vlau. Edhe vlau i bune i paret, edhe ka thire që ta. Me e me spje për meni, dit, ku më thonë e ka të këtë gjithë për korije e ka. Edhe u dalë të k***** rolli me një kushërit temin, djallë mijës temin. Edhe e kanë quë personit, matë mashbit, e kanë quë 25.000 euro kesh. Vlau i madhë, 25.000. Po vlau i madhë i ka thonë ati më si e pare ma. Për ty, mos po, me tjepë. Po, mos jam barëm. Ti është tonë për bëjbetës mija, po këtë, këtë ka galdu që ka të në onë, ka të vlasnija mi, si ka galdu këtë. Borgjën të talë tani, ka jetës të ka vlasnija mi. Ka jetës të këta. Të që këtë personit ashtë i dyti, mas e kryte rastën e palë. Po, 25.000 euro. 25.000 euro, kështë ka morë. Metët ashtë të vlau tjetër. Po. Të vlau tjetër, sot theki që është burgji të aty kërë ngushtu në hesopin, i bënë 29.000. Por nga petë e rametlija vlau, thash 29.000.
Mi ka bo tha, qa po thu bre, edhe ka fol me një nip një gjallë motrës, edhe vlaun jasht, edhe ka marrë vlaun jasht e djetë e migjës, i ka thonë dhe 29.000 pëthet në ko bërq. Ata i ka thonë, shëshit e mirë, a ko më bërq. Edhe kuj ka thonë, po bërë beqi, 29.000 a ko bërq. Krejt vlaznia, totali është këtë qëpjë? Totali 29.000. Me ukryti, me mbyllë në ta. Me ty 50.000, edhe vlaun 29.000 gjë. Babre ko po gjallë, vlaun e ko po gjallë, gjdo natë ma bishë që kërë që kënë një gjikume ta në gjë që ka punë në arhiv, i dynu në është i ka bo këtërota dhe rajshme. Gjdo natë ma bishë të asfalti dhe i ke kushërinjët e namë dhe thonë, pare si morën. Boba jam me thë i kërë, meri pare të epja pare të vjeta. Epja pare vlo lënë në ratë. Ata të ishin 29.000 është burgje, po këtë ishin me aja pare të Cipraneshë? Cipraneshë, veqë të lëpshin. Sa është vlerë shpia? Shpia të rëkon, ta shpia, total shpia, sët, total shpia, pa dome që ma kam bo, që i keni po jënë kamera, 300 vjera. Me o borë me... Me o borë me këtë që ka posë. Ma ka dëptu, kër i mi shkuna, 6-7 dit da ka pru... Blovë si ja merke paret, edhe kër i nga konë herën e porën, e mëromë të... Kër mi thonë, meri paret s'na ka dollë për në derë, kër i shku mes 2 urën, që i kom di që i hanë rysvetin, i ko thonë, kush, meri që pare, edhe qaja, meri ta, të vloja, që është komerri, jo kusht me dojnë të shpinë. E ta shu dojnë tjetë dhumë, s'kum ditë gjo katë mothën një një mrena. Jënë hi 4 pjestarë që asoj familjës ku e konë fojtë. Familje në fojtë. Edhe në fojtë. Edhe ata së më kalonë kërë fara fojtë. Mi ka morë qecat, ma ka morë telefonin, unë ka qute restoran, restoran. A i të regoj që ti që ke orë për me kry burë? Po mëre. Zde kemi një? Shko një mërë diporët. Zde kemi një? Jo. Edhe ku ju qënë për aty? Mu më qënë nëtë. Ata shtabin e ka posë nëtë, kënde kanë morë atje kanë qëhe, s'ka mujtë me ka përty papasruja. Qëka ndodhi kur shku të oda? Kur shkujmë të oda, i lanë automatat në për tavolina, e barën një kamerë, i dretova me në kamerë edhe në amën do maqinit të se shpije, edhe i thash, unë e token, mund është me marë burqin, token në kërshëllohë. Ka merë ti në gjizajke? Po, në gjizajke, po, në gjizajke. Edhe e komë thonë token për me zërë të epe dhe Prishtinën, për me zërë, a për me hater, shko me riporët, 29.000, a po thu 30.000, që e shka dhe 1.000 të ishtë tanë, të jetë 30.000. 1.000 erë, thaj kje, thaj që këna bo argjime me trutë. E tash, e kapin telefonin, ditë e dile ishë, si kusht nuk pojnë ditë e dile i situacioneve, për parja e madhe e gjetë një eduka. Vushtre. Vushtre. Dite dilëm qunë, këtë altia dhe për shoka, edhe 5 gjohë për mas, bënë tha kontratën, 90.000 mi dhojnë ata mundur të advokatit. Nëtë 90.000. Edhe 120.000, 90.000 tha ne ki bërë, tha po bojnë 120.000. Thash mësë mi e parët. Nuk i mërë tha ki pasoja si filoni. Unë e di për filoni, di për thë që kom bunar, bunar. Po, veç pak, tash kjo dojke me ta blej shpin, 120.000 euro, po. Edhe dojke me zërë me ta blej shpin. Me zërë, me zërë më ka thonë në shruit të advokati, advokati si i cucion, advokati ka mujtë, pe pa që jënë i mjënë, i në shantajun, ka mujtë nëse bo këndrat, pa këti ka konvenu se kam pagu. A po një kontrat të mën? Jo, veç pletë këso, përpore në konë me... Pletat bërë, dhe akate. Pletat bërë, dhe akate. Edhe i keni shkru me kimik. Që me vi kimik. Edhe gronë të një kshalon. A i keni shkru me kimik, sotë? Po, me kimik, po. Edhe... A i morë e pare të ja ju? Po, zartë, asë gjesika. Kom hymë kërë me artë e shpia. Kërë më hymë kërë me artë e shpia, së më kallon vetën. Njën e pejty në hymë kërë me mu. Te të shpia, që ku këtë të dhe me i prema. Edhe ka thonë 50 minuti. E kontratën e ka bu kështo. Kontratën e ka bu kështo. E ka bashku borqin, borqin, fojdet, i ka bashku me 90.000. E ka mborë 129.000 edhe 1.000 shtunë që këna bo argjime, i bërë 120.000. 120. 90.000 e 30, 120. E tash, 30.000 herë e shkryun letër. Letër e shkryun. 30.000 herë e shkryun te sot një muj. Ti bim 30 herë dhe për shpije. Për një muj dhe. Dhe me këtë 30.000 kanë me t'i pru? Po, po, ka pos me i pru, mas një mujve. Po ato e mi pa pru në si kësha morë. Po, ata se jau ka një kërë për kërë gjë. Pes pak, ta shkur i keni pranu paret, po. Lizeresht, po. Juridikisht, dhe më thonë ju e keni shitë shpinë. Po. A i një shku në polici me thonë që që kjo shpinë mu ka ble mu me zërë. Po mëre, i komë, i komë të që 20 faqe e komë këtë akuzën. Tani, mas 4-5 dite, 3 dite që e bënë në këta të akuzë, që e bënë në kontratën, i hini policia, prokuroria, i pësheri këtë. I pësheri këtë. Po rastin tonë atje? Ok, 20, 30, 40. 120 faqe e kom akta akuzën e parë, që e kom pshelën.
Me këtë komplete me staf vetë. Edhe s'ka ndodhe ato, këthy ty shpia ose diska? Shpia s'mu ka këthy se ata nuk kanë posë nuk dokument. Valit, as për gjithë posedusa, as të noteria, as kërkën. Pare tash nuk i morin 90 mishin. A ke provu me kontaktu dhe mi e thonë merë një posë? Po, kom që gjithë. A të bëjtë si këtë emnat? Jo, jo. Kom dhe shpi. Ti kanë shku gjinje e ka thonë, meri pare. Meri pare që pare për t'i jepë. Meri pare. Nuk dojmë dhe shpit. 4-5 vjeti kom që, familjes tina. Krejt policia i din që duhet i ka morë. Krejt prokuroria din, krejt policia din, 5 ditës voti kër i ka denu me 10 vjetë, 7 vjetë, 7 vjetë, 12 vjetë, krejt prokuroria din që i ka morë dhe sopët. Tash, shpia figurën endë në letra e jotja. Po. Jo, kër i një kanë të shpia, do më thonë keni vazhdu me jetu, ata kanë alë me au dzytë shtëpi. E tash. Shkaku që s'përjeron. Po, e tash kështu. Këta ka menu, ma kanë gjithë pike në dopt, i vetëm pak edhe kom shef pak pe familjes, kom shef, po t'ka dhe kështu shkote që, mësë mishtim konflikt. Edhe këta kanë vazhduhe, spori që e ka njës, më ma ljuk këtë lasi ma thejnë, ma thynë, me kjerë, me gurë, e ka policia. Kjo ka ndodhë mas e kini në shkrua të? Mas do kohë, një vjetë atë dyja. Po, se këta lypshin tash me aliru shpinë? Po. E tash, kjerë i portë, kjerë të pora, u thynë, 3-4 me sopa, gurë që i këna gjithë mosërën e ullës tyne edhe mosërën tyne që nëra, e njëta zhavarë si e ullës tyne. Me vleksi u konë atëre, edhe me plisit. Kjo është moti. Tash, mas e kene shkru këta, tu ka zujtë shpia. Po, tani janë njështë të tajtajat, tani mëranë mu në restoran. Unë gjëllim më konë. Janë sulmu. Sulmu, 20 komë që i konë. Ta lëpshin vësh me liru shpia. Me shpia. E tash, mas i mëranë aty, ata thanë jo, ja, po nëjë si kibirajeve, po ishin CD-et, kamerat edhe i gjetën dy vlazni që mëron, s'pja përmeni emni në ditë, me në dokumente këmërenda. Edhe nuk dija ka bojt bërga s'ka moj, kur të këpësa e interesu për të, ba gjithë ka posë se ka posë fëqit bërë dhe pare me qonta, ta shë janë njësën në Shantoshet. Dyta, ma kanë të rëzue familjen në rrugë. Që i kanë dika? Po, grunë. Treta, janë njësën më mi kallë tjerët. Mas kallës të kjerë? Mas kallës të kjerëve, para këtyne seneve, para të kolleve edhe njëherë, kërëdhe ma kanë gjuhë edhe njëherë. Kanë? Shvinë, është prokurori, është. Por ne kom lyja të sene me mëma. E tash, mas kolleve të kjereve, tri kjere mi kanë kolle. Ma kanë kolle garoze. Gjdo 5 mujt, 6 mujt, diferit njën dhe 5-3 kohë. Ma kanë kolle garoze, mi kanë kolle tri kjere. Kjo presion që unë mi kopë të ishtë të medojë. Ti i ki parët ende, a i shikoni ka se më dhe sëtë me prokurorinë, i këti parët? Sëtë vishë para kamerave, për i qësë institucioneve, që ka institucion me ata institucionet, epja edhe me nëshkru. Nuk kam besë me allon dërë. O është me allon parët. Kishë me si një gacëm, me i këti parët? I gacëm... Sepse ti vazhdo në pretendu që me zërë t'u ka bli... Më normal, që 10 vjetën pretendoj me që u gjendë me marë parët e veta. Nuk pranojnë Veq e dojnë shpinë, ka shti, ta që i nati që unë nuk kërë, unë i kuposë, por në gjebja unë 30 mire, sa më kanë mirë. Po shpi merë, ka dhonë hale, po pëse po merë. Po së merë pare, po shpi është lojë merë, to ka është babes, këta jo veç neve, nuk më jetin në tokë të hujë. Pe institucionet vështres për policisë nuk ka prekraje, kur s'ka ka më më vetë, kur një prokuror që më ka gjuhë shpia s'ka ka më vetë. Une, më ka arë puna, që shponim, Këta i bojnë qash presion gjimbe që një rast i puni për shumë që kënë Lipjan. Një rast i puni që kënë Lipjan, ato nuk o ka lajme e ngri komen edhe me shkru letër për që e vroha vetë. Me eme mbi eme. Ato edhe në prekurisë ta me bo këtë që si rase e tani me vajtu prekuria i gjithë letërën dhe e lëzuk për kënë ka dhonë. Po, ti ndim së e më gjallë. Dilim ndim, unë asë kom vijë dhe asë kom pjashkit. Me plët përgjësi për thëmë, dëvërtren, policinë e ka blitë edhe përqenë. A ki shpresë halonë në institucionet? Institucionet, kom institucionet Prishtines. Prishtine për kërim e tronë dhe e ka halonë dhe mija, të jetuje. Institucionet Prishtines, Mitrovicës, jo, nëse e ka leqë, nëse e ka shtetë, që i thëjmë veti shtetë, pavarësi, merë në pjeve, porët e veta shlerën në petyne. Amoni ju kuftë, me pavillë diqka... Porët nuk i kje shpenzua skurëtë? Porët jemi ka që bjallonë. Ju si gazetor, ju përgjëzoj për punën e juve, me ka bere këni po që kam bo, i këni po priumat i më kondëra që të pëtjajton,
e kom pas grun tjetër on e pe plumin der, edhe nëse ko zemër shqiptarit i këtë më dëndi. Çka ndodhi për gjatë javës që lan pas në gjykata tona? Në një përmbledhje të raportimeve të nacionales nga gjykatat e ka përgatitur gazetari ynë Arb Ramadani. Ndiqeni. Nëse nuk e keni ditë, pafajësia në gjykatë mund të fituohet edhe për shkak të vjetërsimit të lëndës. E di që e dini, ndodh shpesh në Kosovë. Sinan Vllasaliut ju parashkrua akt akuza për shmangje nga tatimi. Entuziazmi i kuptueshëm. E këtë se keni ditë. Ta dërgosh gjyshin e gjykatë për t'i thënë gjykatës se s'ka mund të vi në seancë? Tëre e kalorën të jendriti shpajre. Shpajre, jendriti, potencialë, sëpësëndua, në të shtipani shumë. Në të shtipani shumë. Në të shtipani shumë gjyshin t'i se nga një përë që ka probleme që në zorë, e t'i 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 Gjyshi ti ka qenë edhe ma herë të prani shumë, e sot a kja më në arsvetua, po që ka është puna e gjithë rritet? Ti e gjësh? Qka ka konkretur, qka ka? Grip? E për grip sa ardhe, apë e din që... Dhe të vetë tjerë, edhe plus dhe të avokat, plus gjykata, prokuroria, duhet... Po, lu seansa për shka këti. A është në gjendje për një meqë, s'ka mujtë në ardhë apo jo? Po, grep po thë përndaj. Po, grep po grepi tjeri, për. A i pështirë. A gjësh, te, ba gjyshi gendritit, a jeton ti me ta? A beden a me shka që se lam? Gjështë shpi. A ka shku të mjeku, po thë. A ka thonë që prej mjeku të vinë sal, gjukat? A ty t'ka thonë, a një apethirë telefon, dirë që të koridorë, thire telefon, nëse veç është afer, e presim pak. Avokat, shënoja këti, nëse mundët, thujtë e një. Nështë të se onë e presim pak minuta, po jo me hu kreditën të shë. Qka ha? Në pëjdojnë të lepushë. Në pëjdojnë në nështëtë se kërë një pëjmë një afer. Thujtë. Mere për sipër edhe gjatë ditës sot me pru për tëtimin nëse ka shku sot të mjeko, gjatë ditës dhere në ora 3 me psion për tëtimin plëmjeni. Kjo baki në gjohë në gjukimin da 11 të akuzuarve në rastin e shpërthimit të frizeri Riza e Misini. Dardan Krivoqa që ishte i dënuar me burgim të përjetëshëm për vrasin e Marigona Osmanit do të gjukohet sërish. Me qenë se apeli e ka këtyr rastin në rigjykim. Me t'hyr në sol, Krivoqa shikoj drejt në sy se cilin të praneshën. Krivoqa thasës ndijet fajtor kërë pyet nga gjyqtori. A e pranon fajsi? Jo, nuk e pranon. Nuk e pranon e akuzën e provokat. Orber, a e pranon fajsi? Jo. Avokati i Krivoqës Skënder Musa po thot se Krivoqa së bashku me ishte dashën e tij penin kokainë. Mandej përmendi edhe krimin e familjes. Dëgjojmë. Ta përshkruaj moshën e fillimit të përdorimit të drogës. Që sipas informacioneve tona, përdorimi i heroinës dhe kokainës është nga klasa rast. Se në gjendin të cilët cilin ka ekzistuar të adhan Krivoqa në natën kritike, që si pas bisetës që kom pasë për në të, kanë qenë tri momente para shkurjes në banes, që ka përdor së pashku me të ndiren, kokain, heroin, marihuan, dhe bona psikotrope dhe narkotike. Të adhan Krivoqa e ka dashur Marigona Osmanin. Kam jetuar së bashkër, kam pasë për që dhe të kryojnë familje. Edhe është i goditur
shpetënisht nga humbja saj. Fillimisht e përmenda detyrimin e policisë dhe të prokurisë që gjatë hetimeve të jetë objektive. Kjo ishte një përmbledhje bletëse asaj që ka ndodhi në gjykatat e vendit gjatë kësaj jave. Për të parë detaje nga secili rast që përmendëm e rastet të tjera interesante me interes publik, na ndiqni, na kontaktoni, na shkruani në nacionale.com dhe nacionale videos. Kosova nuk është edhe fort e pasur me bukurinë natyrore. Megjithatë, për të na dhënë shëmbullime të bukurive natyrore, për kujdesin fatkeqësit natyrore. Në fakt, as fatkeqësi jo. Një qytetit të Prishtinës i formohet një ujvar sa herë që bie shi. Diçin historien. Problemet e kemi këtu për shkak rreshjeve shiut të madh, sidomos tre vitet e fundit, për shkak ndërtimeve në kodër vetënikut, si devijohet rrjedhja e ujnave atmosferike dhe edhe gjithë uji atmosferik kanalizohet edhe me ramjet lije, si thonë popullor, që rrufeshën vjen të poshtë dhe bën dëm edhe të kushit. Muri këtu, muri qëtu të kjo ka qenë e anës se kalune me datë 20, në 6 mëngjesit. Njëti problem ka qenë edhe vjetë, vitin e kalumë. Ka mori tjetër, e kena urzu, kena bo kërkesë komunë për dëmë shpërblim. Kanor kanë lërsu, deri sot nuk është pagu dhe më shëblimi, të ju arsi të jo, na e kena kry, po të shonë shqeshtet e qeveria, që tili është problem nuk e di, po problemi është si komuna, e din ku është problemi kryesur në nalt, në vetenik, në kodra, ndjen edhe bile vetë të inspektor të ndërtimit, kur kemi qenë, si banort, thanë është mush, do lugina aty, lugishtat ku lidhe të ujë atmosferik, edhe tash. Kur ka rreshtet moja, ato vinë të poshtë. Të hanën kur kënë, thanë se ke bo mirë që të murin e ri, tha u doshta me bo vrimat, me eliminu presionin e ujtë dhe me lo ujnë me kalu. Vend ata me shkuat jenë altë, me bo një zgjidhje cila duhet. Ma heret ka posë, por nuk ka posë domen në murit, do ka roshi kanetë, so kanetë si zakonishtë, mas shivët një 20 minutë dhe u i shkën. Po me posë që shu tregova incizimin, me konë si ujvara e mirushës, kjo s'ka ndodhë. Pris në altit, në bëndë na për abortyne kuj shive këtu, në altë për boltyne, na për abortyne, që tu rëzohet muri, vazhdo në të poshtë edhe të ajë kushia poshtë edhe taj shkon nga rojët. Na saher po kare ishet shiot, na po jena dëmtun gjithmon, këto mu më hinuje dhe mrena, edhe me siguri është problemi prej naltit, kur vjen këto mushet krejt, te une po jenë mrena në shpi, në barë pëprish këto non stop, edhe vjetë edhe si vjetë është e njëjtë asen. Pra edhe prej komunës nuk pëndër merë kërkush kërqë. Sa herë të kare ishe të mdoja unë e dy sigur të unë ato e presë e jo me pregadit në që e henuje i gjithë atë. O borri po dëmtohet po se po dëmtohen edhe mrena pajisjet elektrike që janë. Jo në ardhë e kanë këshyrë, po i bajna zidhje, bajna zidhje, kur farë zidhje për neve nuk u basë një. Pra jo kur pojnë sa uje pojnë atë, është e pa mëndshme mësë me pas lakështi. Dësa sajna i kom 4 thmijone, do me thonë krejt nga që atë lakështi e thithëm. Unë i kom ndru vitin e kalum, frizin, masinën e robave, kom ndru vitin e kalum, edhe si vjetë të reja, krejt ju ka hi uje që është. Vazhdimisht, kur farë kompenzimi, kur farë punë nuk kryhet për këta uje. Edhe jënë të njoftu më krejt, i kanë komuna me video, me foto me krejt. Një kompleks banesor i papar deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Diçini në vazhdim.
espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Deodoranti Protalco, harodjersitjen, përqafo jetën. Kretë që duhet njëtë është dashuria, edhe një espresso e mirë, apo edhe espresso. Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Rio Mare Tuna në Vaj Ulliri. Aqë butë sa që mund të merni me shkopim buke ose shkopim për ngrënje, e shishme me makarona, në pizza dhe me pesto. Po, makarona, tuna, pesto dhe mozzarella, të ushqyrit mirë dhe stilin italian, është e lehtë me tuna Rio Mare. Vetëm tuna dhe vaj mëj miri Ullirit. Rio Mare, shije vërtet italiane. Të kalojmë tash të një storie pozitive. Mirlindi vizitoi një fermer nga Llapi që zgjohej në ora 6 të mëngjesit e që i kishte mbjellur 1 hektar tokë me aronia. Lajmi i keq është se nuk po i shiten. Lajmi i mirë është se ndoshta ka shpresë. Diçni rrëfimin e tij. Qysh pisheni, unë këtu punoj me familje. Edhe fati jam, por me bo gjithë qitë punë të mirë, është që kom pas, i kam nga të shpijes. Unë jam edhe në punë, po si dve pe punë, i ku pështona 100% zësaj me familje teme, më në gjesë që në herët, dali këqyri, që i kam shlafe, i lëshëj, më bromi kur vim 5 a hati, dhe në nënë, nuk i në mrena. është një vëllnet e kur të ka shqitje dhe kur e shekit bereqet, është një vëllnet e madhë, si një grësht aranija se kërë nuk konsumuat njërë të modhe, se nuk guzën më honë, për shamu, po 5-6 kukra, më në gjesë, se në ndërkua edhin, a jëtë, e dhe sa, ma mirë është mi hongur që si një grësht aranija se një sëkë ose diçka, se kërë është bëhë, ma mirë është mi hongur si një grësht aranija se kërë nuk konsumuat njërë të modhe, se nuk guzën më honë, për shamu, po 5-6 kukra, më në gjesë, se në ndërkua edhin, a jëtë, e dhe sa, ma mirë është mi hongur që si një grosht aranija se një sëkë ose diçka, se kjo është bëhë. Këtu nuk kanë thelba, po për hetë parë, kur i hanë nuk kanë diçka shije që me të shti, me thonë hajtë i marë dhe të hodhe da, nuk kanë shije. Po janë shumë qërueshme, shumë për shiqerë, për ndyrna, për sanë, për ato që bëmë bëzë internet që këmë letëzue, që për qëta edhe i komilë janë shumë të shnetëshme. Këtu tash, kur dojnë mu pjek, qa që farë që rritë të fruti të në dhe bjen këtu, që si vjetë është, ka posë kur kësi prodhimi, si kur si vjetë, e këtu tash në pejtë onë, këtu në zonën të këtë që bjen. Se vjen të rritë fruti, të mush, këtu vjen të mush, tani këto rranë dhe pëshe jenë të hëllë dhe nuk i bojnë këto rëzohën krejtë. Bjellë aty në botë shumë kalaj, se pëshe nuk ka këto me dorë, po këto qashë fërët nuk në shumë kalaj edhe nuk i prish edhe qështë duesh mund me vjellë kështë duesh mi i asene se nuk i prish, ke nuk prishet. Pritone herë me vjellë këto? Kurde? A do të në kom, a shkon, e vjellë në kom, a ullë? Unë të shkojmë, unë gjëmë, se mundet që kjo frët, dhe në 5 kg. Shëve që kjo qërë, që fërë një frot, dhe në 5 kg unë të me qitë. 4.000 pipa i kam qëtu. Ka 5 kg? Shumë kg? Shumë kg. Po vjen të vjel jam në mëjnë edhe motra vina, edhe në qështu, edhe ta një dë paguj dika në sene, po vjetë, im konë asë s'ka posë nevoj, atë vetë asë, se për një dita dy i ku marë 400 kg edhe mos, im konë në shkube veqoqë. Vitin e kalum më treguve që jishit 430 kg. 430 kg, krenë që ta qa përsheni i këmë shqit vjetë, një kolikën dhe rumë me të mërën, ka një heure e këmë shqit. Mira kilogramëve që ka përdo, i kishit 430 kg vjetë, pesi ti që ta qa përsheni, frot i këmë shqit. Edhe i ki fitu 430 euro. 430 euro.
A jenë minus? Po që shenë atë vetë, që janë se 430 euro, dhe nështë po, se gjithë ke punë që bëhot, vetëm që e vjelje, nëse e merë që tash, një punëtur, bënë e sot, nuk të vjenë, për shantë për këllëran ka 50 cent, nuk të vjenë. Atë nëse veç një punëtur e merë, do të me mjallon ka 50 cent, nëse gjonë. Në kilogram? Në kilogram, do të me onë me bëhë vjelje. E qka, ta e transportë mja quen me ato, po, do të me mbjetu të qyshë. Po, menë se ka më dëshpruhe, se vetëm përsyjë tjesin që të se gollë. Edhe më dërzu se ki? Ja, sa, që do në, pas tash 2017-2017 vjetë, edhe si më dërzu. Qëre, nasi popël pak nuk dërzuhem letë, për asë një aspekt, po edhe këtu se ka menë më dërzuhe, të rinë që shtë. Të rinë vetëm për pomi shtë, për ajtë, që vetë përshu qëfar bukuria është. Me paro pishmën, e kësha ishë aftohë në vitën e 2, 3, 4, po jo, me mëdë, unë nuk e kam bjetes që to. Nuk e kam bjetes, po kur si kumë do, që vetë puna për kalëtës, kur si kumë do. Një keni probleme edhe me fuqi punëtore, që... Që tash për shtas e s'ka tash, mo nuk vjen jepja kuna dush, 50 e rënditit, nuk vjen kërkush me dvijelet, zvjen. Më tregove që ke hinë kredi për me njësë këtë punë? Po, une që shkallëzove e ku morë glanë për ministrisë, po glanëti për shamëllë ka kushtu 54.000 euro. Edhe në qatë hopë 54.000 euro, 60% ministria, 40 une. Une jam im hi, u duf me hi, 24.000 euro, bërë në kredit, edhe sot loj kredi, haloj jam kredi, i loj ka 160 euro, kredi i loj për qëtë punë qëtë. Po e vrej që ande ko barek një pas ke lavru, pëse kështë? Po, ashtu ka qenë, sukura ne u kone dhe kënej. Po qashtë shumë bari që u rritke, nuk më isha mi kësit, edhe e kom bo këtë njërë, e kom me frezë, e kom ra, për shkak se bari ja merë vitaminat frutit. Nëse ko bari shumë këtu, ja merë jathit vitaminat e nuk e le morin frut, edhe i kom ra frezë krejt, nuk e lo tash mori, të bia pet, dhe resat të vjelim. Edhe ma letë, besoj, pas me kësit. Edhe ma letë është. Po kujdes që kësho këgjë mirë? Ja, e vetë puna kalëzën, si nuk bese që kush e ka që si platancioni, në qëtë mënyrë, që shtu të pregadit, që shtu që shlofët, ka dy gjithë kosh, kam dy bënare, mas problemit që kem, që kom pas pej filimit, është tregu. Treg nuk ka për arëni, vetëm mësasijat vëgla që janë të bo lëngje, që prodhojnë lëngje, një është e po djevës, po shumë mësasijat vëgle, mund 200 kila, 300 kila, ka shala zotë, për lutë, në ashtë asë i vjetë qere, dhe shka se veç pishenë, që si vjetë është në frutin matë malë, që mund që kanë, se s'kam pas dhe që shtu kur. Dy lagjet e fshatit si bovë që janë blokuar shkaku i mbylljes një rrugë, ke ku po zgjeron mihjen. Por, banorët që sot, bile edhe protestuan, nuk janë as pak të kënaqur, duke u ndjerë të shpërfillur plotësisht nga shteti. Shihen historinë e radhës. Gjë na ka ndodhur një krim, kanë 4 ura pak para 4, i kum po do kam ju në rrugës të ordhme dhe dhe, edhe i kum po që i kam pshirë rrugën që t'in altë, në dy vena, tani në ordhë dhe këtu e kam pshirë, ke ku përdojnë në mshelë rrugën. Thash jo rrugën e kanë mshelë që një urë, po pëstimi e kanë qitë ma vënë. Edhe komplet me këtë lojën kënë gjelë i në dalë këtu. I kina po një 5-6 kjerët kam të kjekit, për moment dysa qëtëtori në dalë e kanë ndalu këtu. Masa në e në ardhë policia, ka zgotë, dyko një 3-4 urë. Në asë e kina kërcë nuk kërkën, në asë kina po probleme, veç në dalë me lypë zgjidhje pe dikujt kjekit. Ata të kekit asë një sinordë kur farë zgjidhje me në bo. Neve në kanë bloku si logje komplet. Na logja kanë gjeli, këtu e kemë procesin në gjëgjë, që në kanë qumë me litë shpronësimit pa dëshirën tënë, edhe na i kanë pagu pronat vetë sa kanë deshët vetë, pa dëshirën tënë. Na bujnë zgjidhje neve, mu hek për këtyjit, na i nënë regullë. Për ndryshe kome pas protestat të në kuhen, edhe kjo logja me gjoni, ka me metë mbyllur, veç zotin arruj, na i rastur gjendëse për ndryshe, s'ka me mujtë me kalu kërkush në përplën temë. Na dojmë zgjidhje. Në zonësat, mas pare janë 25 në zonësat që vjojë në mësimin, nuk kanë kafë më shku asë në shkollë,
e kanë zhvatë rrugën për 10 km për me qunë shkollë. I kemë 3-4 fermat lëve, s'kanë ka vinë asë me marë qumështin. Me leqë shpërnësimit në kanë qu, pagesë në kanë bërë shumë dëpë. Jemë me gjykatë, ata rrugën në kanë pshelë. Nuk dim ka hëmja majtë na. Kuja kanë qitë rrethin, nuk e di këta. Asë nuk në kanë lejmëru si po mbyllët rruga. Hesë që vinë kjerët. Par lejmëre, nuk ka lejmëru kërkush. Në thëmin, këna me në nalë për shkollet, dhe satë në buhet në rast, se s'kan ka shkojë thëminja. Asë nuk në ka morë parasysh Keku, asë komuna. Edhe për gjithë ato komuna, kërë s'ka interesu për neve, po edhe Keku dhe mejsh. Na, si mos me konë e kësoj Kosovë e Seqë Banurë, si me konë jashtë të kësori në buhet. Që këtë u dhe kebë, që këtë u dhe është në rahmet këjshisë, të tash nëse bërë rahmet këjshisë, jo me najqelë, bërë nëse zbërë në mshelë, na nuk kem kam e lëvizë, jena blëku. Veç me helikopter, mujna me dalë. Tash nuk pëdim kam jam o që me bërë. Unë e kom blëku rrugën këtë, me këtë kamionin për momentin, se është prunë e jam, ja prunë private. Edhe pse është asfalt, është prunë private, është prunë e jam. Ja kom blëku komplet lozën me gjanë e kom blëku në. E ka blëku Kekin e herë, na ka blëku lozën me gjanë edhe këngjeli, për shkak që neve na kanë dëmtu shumë atje, na kanë bloku pas zgjidhje na kanë lënë për rrugë, unë morr dhe kanë bloku këtu, pa na bënë zgjidhje, lojës kanë gjelë atje. Më nai shpejtu procedurën me gjykatë ose më nai bë mundsin mu hi kret për lojës atje, unë këtë rrugën nuk e lëshoj këtu. Për momentin është kamioni që tash edhe pak vjen një kamion me dhëj, këtu dhëj me mush plot. Nuk më intereson ç'a bëj, nuk vjen keq për lojës me gjone, po kjo është arsyeja jam, s'kam ç'ka bëj, unë vjen keq shumë. Për të gjithë ju që planifikoni të udhëtoni këto ditë lirë e mirë, na lejoni të ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. Të rikthehemi te gazetari ynë historieve pozitive, Mirlind Beluli. Ai ka intervistuar ditë më parë edhe një biznesmen që eksporton prej llapi për në Itali e Francë. Gati krejt punëtorët, ai i ka gra, diçin e rrëfimin. Të shiqu tregun e brendshëm po ashtu dhe tregun e jashtëm, kemi orë deri të një përfundim që e mirë ashtë mu fokusu ka prodhimi gotave. Gotat janë ekologjike të recikluashme, janë me standardet gjitha që shkërkohen në Evropë. Po thuj se 90% e produktit e kemi plasu në tregun e jashtëm. Tash së fundëmi kemi fillu edhe në tregun e branshëm për shpërndarje, po ashtu edhe në rajon jemi gogja mirë të shtrirë. Qa më ka bo mundi krenar mas shumë të është kompania me madhe që kemi në Itali ku bashkunojmë po thuj se prej fillimit me të, pjesa ku më ka bo më një masë shumë dikrenar është ku ai e bën ripaketimin e gotave në qeset e vogla të letrës, pastaj distribuan ato dhe i shet në përmarketin e Itali, dhe kur kam qenë fizikisht vetë atje, të dolë në për treg të i po dhe në momentin që e hapat pakën edhe e shef gotën, jo pse është gota jonë, po është një ndjenjë shumë e veçantë kur e shef se e kam bishkrimin made in Kosova, dhe me thonë. Po thuj se një pjesë gogjat madhët e Italisë ka një shtrirjet madhë gota jonë që është me brendin tonë. Sa punëtori ki këto, a menon më zgjeru halo ma shumë? Për momentin ofër 30 jemi. Ka 2 muaj që kemi me shumë kërkesë të madhë për me fut në sistem edhe ndërrimin e tretë për ndërrim të natës, dhe me thonë. Është e pamundur me prodhu me super shpejtësitë madhe për me arrit deri te një kërkesë klienta që i kem. Për atë arsye, na duhet më shtri tani mo me bo edhe zgjerim të depove, edhe me bo rritje të orarit për prodhim, me bo deri në 24 orë. Po thuj se 90% stafit i kemi femra. Si rezultati asoj na është edhe puna bëhet ma pastër, puna është ma regull, po ashtu edhe... Ma të përgjeshme, edhe higjena është ma në vi, po ashtu kemi edhe guzhinën e cila është një punëtore e cila përgatit ushqimin për 2 orarët për punëtor për ushqim. Vestimi është shumë i madhë, unë mendoj se çdo herë ja vlen për këtë vend. Ato që e kanë bo pararësit tonë, po dhe janë duke e bo, që për shambull, baba em ka punu 50 e so vite, gjithë këto hapsira që isha këtyre tokave e tirave, janë krahas dhe të ju falimderu mundit tina,
dhe është shumë ofenduese në rasion kisha pas një mendim tjetër për me bo një investim diku jashtë, kur gjithat mund dhe kapitale ka bo BOM në venin tonë. Pra është mëse e vlefshme gjithë gjohë me bo në venin tonë. E lëgarit vetën biznismen apo punëtor hala? Ja, realisht unë edhe është e papranueshme më mëqujtë, si do që edhe nëse është nga stofi, edhe nëse është nga familjarët, e kam të paakseptueshme më mëqujtë qoftë drejtore ose biznismen, se në fund ditës jemi gjithë punëtor. Këtu hudhën letrat për prodhim, cilat bon me dizajn në bazë të kërkesës klientit. Kjo pjesa ku vendoset si përfaqja gotës, ndërsa kjo pjesa këtu është për fundin e gotës, ku i vendoset fundi gotës për dhe atje është pjesa ku është këtu është për fundimi procesit dhe pasi vjen këtu futët ke sunda edhe vazhdon të makina e paketimit. Kjo produkti gatshëm, vazhdon me ajrë, shkon lartë edhe shkon deri të makina e paketimit atje në njërë automatike. Këtu pastaj nga të gjitha makinerit, se cilja ka rodhën e vetë të që janë të klasifikume, vinë gotat, këtu në ekran e përcakton numrin e gota o cilja donë me qenë në një sasit caktume. Kjo është troka e kontrollës e quim, bëhen dyherë kontrollët për kualitetin e gotës në dizajn dhe përfundon në makinerin për paketim të përfundimtar ku është. Pastaj kjo është tavolina testeve. Kjo është shumë e rëndësishme. Se? Sepse në çdo 10 minuta në nga secila makineri marim gota me përshkrim të makines të veçantë cilën gotë e marim dhe e fusim kafën me temperaturë shumë të lartë dhe presim 5-6 minuta. Nëse ka rrjedhje, atëherë e përcaktojmë që filon makina ka nevoj për servisim për mos me dalë produkti me defekt. Përfundon këtu procesi apo ka ndonjë fazë tjetër? Jo, procesi përfundon këtu në paketim. Paketimin e bojna me dorë, për arsye që mos mu përzi klientat, se ka tre klientat të ndryshëm janë në një kohë të caktume, dhe kur vinë këtu ndahëm, mënyra për ndarje dhe seleksionim është e kallajshme, se punëtorët mujnë me qëndru ullër, komët, edhe me nda gotat, pastaj vendosën, stikerat i vendosën për se cilin klient, në stiker është mbishkrimi që fabrika gjindet në Kosovë, produkti është i Kosovës. Tu po shkoj në Francë, apo? Tu gotat jenë për Francë, po, exakt. A ndi është krenar me këto që keni bo për 2 vjet? Shumë, jashtë zakonisht shumë, për arsye që prodhimi është zhvillim, zhvillimi është jetë dhe ka arrit në një kohë shumë të shkurt, me marrë vetën, tu i falënderu fillimisht familjes, shoqnisë, bashkëpunëtorin që e kam, po ashtu edhe të tjerë këtu që punojnë. Sa gota në ditë i prodhon fabrika jote? Realisht këtu mundet për prodhimi është diçka tjetër. Prerje mundet me bo me miliona. Ditë? Po, prerje. Kurse prodhimi është proces pak më i ngadalshëm. Me numra nuk mund të them eksakt shtu me numra për copë, për arsye që më varet prej dizajnit. Ka qatë shumë sa si manan? Një maune, për gotat e espressove që janë për espresso, një maune është dikun 2.400.000 copa i zanë në gota që du të mi prodhu. Kur të botë mesatarja për gjitha lojët e gotave, është e mundur do me thonë brenda mujtë derim 5-6 maune mu bo prodhim këtu pagabime po flasim. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe ju urojmë një javë të mbarë. Storjet tona mund të ndiqni edhe në kanalin tonë në YouTube, përveç atij të Facebookut. Ndodhemi natyrisht edhe në platforma tjera të rrjeteve sociale në internet. Kaq, natën e mirë!